Përshëndetje. Dje në qytetin e Pogradecit ka ndodhur një ngjarje ku është i plagosur vllai im. Kriminali Deist Meko bashkë me bandën e tij i kanë dhënë prit vllait tim Altedi Yoldashi dhe ka plagosur me pistolet tip TT me 4 plumba, një në gjoks, një në dorë dhe një në këmbë dhe një në shpatull. Dhe siç duket nga video, kriminali Deist Meko ka qenë me 3 makina dhe veti 7 në momentin kur ka qelluar 4 herë me pistolet dhe si shihet në video ka rrezikuar jetën e 10 fëmijëve që ndodheshin pranë të shtanave të pistoletës së tij. Kriminali Deist Meko është favorizohet nga inspektorët e policisë kriminale të qytetit Pogradecit, pasi ai rrëfshet atyre. Pra, edhe në video duket shumë qartë se kush e ka qelluar me armë personin e plagosur, vllain tim në këtë rast. Hetuesit e krimeve të komisariatit Pogradec po ndihmojnë kriminalin Deist Meko që t'ia marrë përsipër kriminali tjetër, një person me inicialet KL 27 vjeç, që kriminali Meko e mban për raste si kjo që sapo ndodhi. Kriminali Deist Meko është implikuar në punë jashtëligjshme shitje kokaine në një lokal përballë shkollës së mesme Muharrem Çollaku dhe në tre lokale të tjera që i disponon në çdo cep të qytetit Pogradecit, ku i përdoret edhe për shpërndarje fajdesh edhe lojë rafati. Çdo gjë mund të verifikohet lehtësisht që me personin e parë që do të takoni në qytetin e Pogradecit dhe ta pyesni, pasi njihet shumë mirë që është një kontingjent kriminal. Dhe policia e shtetit nuk i ka marrë masat më përpara se të ndodhte kjo gjë, se ka ndodhur kjo gjë është pasojë asaj që vllain tim para një muaji e gjysmë që janë bërë të gjitha denoncimet që kanë pritur 6-7 persona me maska, me kërcënim në armë, se kanë goditur me sende të forta në kokë, me leva, është shtruar në spitalin e Pogradecit, ka marrë ndihmën e parë të nevojshme. Policia nuk ka marrë asnjë rast, nuk ka marrë asnjë person në pyetje për këtë ngjarje, pasi ka pasur dhe me emra konkret. Nuk mund të merret tjetri për verifikim me telefon. Nga inspektorët e krimeve të Pogradecit e marrin telefon. Kur ti jesh i lirë, hajde paraqitu pak podeshët, të japësh një deklaratë. Kjo është policia e shtetit. I bëhet thirrje ministrit të gjithë mediave të vihet në vend drejtësia. Faleminderit.